Televizionin 21 nga burimet e veta erdi deri tek disa dokumente të cilat vërtetojnë se problemi me nxjerrjen e letër njoftimeve të dyshimta nuk është zgjidhur ende. Ajo që për VMRO DPMNE në sot është skandal për televizioni 21, ishte para 5 vjetëve. Për numrat e dy fishtam, televizioni ynë informoi qysh në maj të vitit 2016. Aso ko ishim kontaktuar edhe nga prokuroria, për hetim dhe epilog përfundimtar nuk ishte. 5 vjet më vonë, VMRO DPMNE doli me lajmë se 20.000 qytetarë të Maqedonisë ka numrat të dy fishtam. Këtë probleme quajtën Mafia 2, si vazhdimi skandalit me pasaportat për narkobosët nga Balkani në rastin që e mëruan Mafia. Por Ministria e Punove të Brendshme për shumë vite me radhë po balafaqohet me problemin me numrat e dy fishtam. Kur këtë dikaster e drejtonte edhe Gordana Jankulovska, Mit Koçafkov dhe Agim Nuhiu. Првиот Лјуб Чофа е роден на 9.7. Тоа е неговата оригинална лична карта, а вториот Лјубомир Фа е роден на 7.9. И тоа е двојната лична карта на истиот човек од овие фотографии. Ова е само еден од трите случаи на издадени двојни лични карти до кои дојде ТВ-21. Кур телевизиони 21 е публикуи këtë сторие, министра ishin Оливер Андонов, и циле е уштронте детюром ветам ње дит, дhe Агим Нухиу. Para prakish, ministra ishin Mit Koçafkovi dhe Gordana Jankulovska. 5 vjet pas lajmit ton, lideri opozitës Kristian Miskoski brifoi se së paku 20.000 njerëz në Maqedoninë e Veriut ka numra të dy fishtam, duke shtuar se bëhet fjalë për skandal të ri të quajtur Mafia 2, që ka të bëjë me keqpërdorimin e institucioneve. Por ministri i Brendshëm Oliver Spasovski në Klik Plus po i se numri është më i ulët se numri i Miskoskit. Sipas Spasovskit, vetëm në Shkup ka 660 numra të dy fishtam, prej tyre edhe 80 janë në procedurë për anulim. Кога сме започнале со оваа постапка, ние рековме дека само подолот за управни работи во Скопје се, односно, детектирани околу 660 двојни матични броеви. Од нив веќе се поништени 580, за 80 постапката е веќе во тек. Постои, значи, матична евиденција за родените во Скопје и во таква матична книга се 213 лица, а додека во другите матични канцеларии, односно канцеларии подрачни во кои што се водат вакви евиденции, имаме остаток некаде околу 80-тина граѓани лица кои што имаат двојни матични броеви. Në fakt, ato numrat e dy fishtam dorëzohen deri te Drejtoria e Librave AM të personave të lindur, që të konfirmohet se një person ka dy numra AM, pasaj hapet procedur për anulim. Si pas Ministrisë së Punove të Brendshme, ky problem daton që nga viti 1981.